At Arseni, prift i burgosur dhe at shpirtëror. Libër i përkthyer nga Evis Gjorgja Papa, botimi kishës ortodokse autocefale të Shqipëris, Tiran 2002. Pisa e tret, bitë shpirtëror, Nën Maria. Vazhdim. Në spital u miqësova shumë me një doktoresh, quaj Vera Andrejevna. Ishte me sot grua dhe buri e kishte braktisur dhe e kishte lënë me dy fëmi, Aleksejn dhe Valentinën, që është mamaja e Tatianës që ju soli ju këtu. Filluam të rrisim fëmijët bashkë. Nuk ishte lehtë, por Perëndia na ndihmoi. Rritëm fëmijë të mbarë. Në vitin 1943, Aleksejn e thirën në front dhe u vra pothuaj me njëherë. Vera Andrejevna punoi në spitalin e ushtrisë kurse unë isha infermiere. Valentina donte të bëj ushtarake, por në fakt më vonë u bë doktoresh dhe u martua. Në fillim pati një vajzë, Ksenjën, dhe një tjetër Tatianën. Unë u bëra si gjyshe dytë për to. Kjo është gjithjeta ime atë. E kalova në përspitale ose në shtëpi duke u kujdesur për fëmijët. A është kjo jetë murgjërore? Ti e sheh vetë. Ishte një jetë normale. Perëndia më falt. Oh, po kam haruar gjën më të rëndësishme. Në vitin 1935 u bëra murgesh. U qetha në fshehtësi me emrin Maria. Familja ime e mori vesh këtë gjë disa vite më vonë. Kështu pra jetova në botë. Isha murgesh vetëm në emër. E di që ky është një mëkat i madh. Asnjëherë nuk u bëra murgesh e vërtet. Jo, asnjëherë. Më pëlqente shumë të lutesha kur mundja dhe më pëlqente shumë të shkoja në kish. Nga një herë isha roje natën në spital. Sa po filloja të lutesha, binte zilja dhe më duhej të vrapoja për të kisëmuri, shpesh herë më duhej ta gdhija të koka atyre që ishin në rënd, ose tek koka dikujt që sa po ishte operuar. Kur je në sallën e operacionit, vëmendjen duhet ta kesh të përqendruar tek veglat që do t'i japësh kirurgut. Në shtëpi duhet të kujdesesh për fëmijët, duhet të gatuash, duhet të flasësh atyre. Asnjëherë nuk u luta siç duhet. Vetëm kur isha duke shkuar diku, mund të lutesha ndonjëherë. Nga një herë gjatë gjithë ditës, mund të thoshja, disa herë vetëm o Zoti Jesu Krisht, biri Perëndis, ki mëshirë për mua mëkatarën. Në mbrëmje kur filloja të lutesha, nuk isha më fuqi nga lodhja dhe më zinte gjumi. Nuk mund të bëja asnjë vepër të mirë, nga që isha shumë e zënë me punët e përditshme. Kur dola në pension, kisha mundësi të lutesha edhe më shumë, por nuk isha në gjendje të ndihmoja të tjerët. Tani jam plak dhe papuqishme. Kështu siç e sheh, megjithse kam dashur kaq shumë të bëhesha murgesh, nuk e plotsova premtimin që i dhash Perëndis. Jam një mëkatare. Shumë kohë më parë, kur ende jetoja në manastir, një starec, ati im shpirtëror, më tha një herë, beju të mirë njerëzve dhe lutu sa më shumë, nga kjo varet shpëtimi murgjve. Ekaterina, rruga jote drejt murgjërisë do t'jetë e gjatë. Do të duhet të kapërcesh shumë vështirësi, por Perëndia nuk do të të braktisë. Ecë përpara. Atë Joani i Rizanit më tha të njëjtën gjë. Unë nuk e zbatova porosinë e tyre. Më katova kaq shumë dhe gati sa nuk u martova. Kjo ndodhi në vitin 1931, por Perëndia më ndaloi. Që kur isha fëmijë, doja të bëhesha murgesh. Kisha të njëjtën dëshirë edhe kur u bëra rreshtare. Mu deshën 20 vjet derisa u qetha murgesh dhe kur u bëra isha një murgesh shumë e keqe. Kjo është gjithjeta ime atë, të tregova gjithçka, sepse kështu më kishte këshilluar ati im shpirtëror, që ti ta njohësh personin, rrëfimin
e së cilës do të dëgjosh. E kisha të vështirë t'ju thërisja dhe nuk guxoja të shpresoja se ju do të vinit. Pardi isha në kishë dhe u ndjeva shumë e fortë, por kur u ktheva në shtëpi, fuqit më lanë dhe kuptova se ora e fundit po afronte. I thash Valentinës dhe të shoqit se do të vdisja të martën. Ata u tallën me mua. Çfarë po thua babushka? Por doktori më dëgjoj të rahurat e zemrës dhe tha se pa pritur ato ishin dobëzuar shumë. Unë e di dhe di gjithashtu se asgjë nuk mund të më shpëtoj. Jam shumë mirë njohëse Evdoksie Ivanovnës që pranoj të dërgon të tanjin të kju. Nuk po fantazoj kot, e di që po vdes. Valentinën dhe tanjin i rita me frymën e krishterë, por ato besojnë në një mënyrë intelektuale. Kam bërë mëkat që nuk kam ditur se si t'ua transmetoja atyre ato që dija. Do t'i përgjigjem Perëndis për këtë. Andrej Ivanovic, buri Valentinës, është shumë njeri zemërmir. U bën shumë të mira njerëzve, asnjëherë nuk flet keq për njeri dhe unë kam 30 vjetë që jetoj me të dhe nuk jam në gjendje të kuptoj në beson ose jo. Ndoshta dhe beson, por është të tipi mbyllur. Të lutem atë, dëgjoje rëfimin tim, kurse ti bukurosh, shko në dhomën tjetër. Shko ta kotanjen. Gjatë gjithë kohës që ajo na tregoi historinë e jetës së saj, atë Arseni ishte shumë serioz dhe dukej sikur ishte përqendruar diku, por në të njëjtën kohë syt i ndriçonin. Kur u ngrita për t'u larguar, atë Arseni i tha nën Maris: "Mëshira e Perëndis është gjithmonë me ne dhe ai nuk ka për të na braktisur asnjëherë." Shkova në dhomën tjetër dhe u ula afër dritares. "Dua të jemi sinqert me ju. Kur ju them se historia nën Maris nuk më kishte bërë shumë përshtypje. Jeta e saj nuk dukej se kishte ndonjë gjë të jashtëzakonshme. Nuk mund të shpjegoja pse atë Arseni ishte aq serioz gjatë kohës që ajo fliste. Mua më dukej se jeta e saj ishte siç mund të kishte qenë jeta e kujdo." Dëgjoja zërin e tanjës që vinte nga kuzhina. Qëndrova aty vetëm për një gjysmë ore, pastaj shkova edhe unë në kuzhinë. Ajo kishte vënë një përparse dhe po qëronte patate mbi lavaman. Mbi frigorifer pash një libër mjekësie, të cilit ajo i hidhte her pas her nga një sy. Kështu ti bisedove me ata dhe tani ke ardhur të miqësohesh me mua. Unë po gatuaj dhe po mësoj njëkohësisht. Unë i ktheva shpinën dhe u bëra gati të largohesha. Mos u fyej, ti preke shumë lehtë. E bura re edhe dje kur të thash se ti gjithashtu ishe një nga ta. Merë një thikë dhe ja më ndihmo që të qërojmë patatet. Në fund të fundit edhe ti do të hash me ne, apo jo? Tha ajo duke qeshur. Mora një thikë, Tanja më buri një përparse dhe me një zëpyetës tha: "Si ish babushka?" Unë blodha supet. "Ku ta dija unë?" Tanja u kthye nga mua dhe tha: "Sikur ta dije se çfarë njeriu është ajo. Ajo ka sakrifikuar kaq shumë për gjyshen tjetër, për babain tim, për Ksenjen dhe për mua. Ajo na arriti dhe për kaq e kaq vite ne i varëm shpresat tek ajo. Ajo ka ndihmuar shumë njerëz, po shumë. Ajo kaloi net të tëra në spital me të sëmurët, pa ja kërkuar njeri, dhe nuk mori asnjëherë shpërblim për ndihmën që u jepte atyre. Ndihmonte ata që njihte dhe ata që nuk i njihte. I ndihmonte të gjithë, asnjëherë nuk pyeste a ke nevojë për ndihmë? Thjesht vepronte kështu. Asnjë çast nuk ka jetuar për veten. Babai im është shumë i përmbajtur, por ai e do shumë gjyshen, më shumë se nënën time, më shumë se Ksenjen, më shumë se mua dhe më shumë se nënën e tij. Dhe jo sepse ajo u kujdes për të. Kur ati ra atak në zemër, jo për këtë.
A i e do dhe respekton atë për veprat e saj dhe për ndihmën e pandërprerë që u jep të tjerëve. Askush nuk mund të numërojë se sa shumë njerëz e kanë provuar dashurinë dhe ndihmën e saj. Ajo u kushtonte atyre gjithkohon fuqinë, shëndetin e saj. Miqtë e mi, kur vinin për vizitë, flisnin pak me të dhe pastaj vinin përsëri për të kërkuar një këshill prej saj, sikur ajo të ishte nëna e tyre. Ajo bënte dhurata për të cilat dikush kishte nevojë ose me të cilat ata kënaqeshin vërtet. Ne që ishim të familjes, ishim mësuar me të dhe nuk i kushtonim shumë vëmendje. Por ata që nuk e njihnin, mrekulloheshin nga mirësia e saj. Nuk ka qenë lehtë për të që të jetonte me ne. Nuk guxonte as të varte ikonat, nuk donte. Babi gjithmonë i thoshte, të lutem vari në mur dhe ne nuk do të lëmë njeri të hyjë në dhomën tënde. Por ajo nuk i varte sepse nuk donte të na vinte në pozitë të vështirë dhe i përgjigjej babait tim duke thënë, s'ka problem, do të shkoj të lutem në kishë, aty ka plot ikona. Të gjithë e dim se atë lëndon shumë fakti që asnjë nga ne nuk është besimtar. Në të vërtet nuk është tamam kështu. Sigurisht që ne besojmë, por jo ashtu si babushka. Kemi mënyrën tonë të besuarit. Ndërsa fliste Tanja, qante, por dukej se nuk i bënte përshtypje që unë isha aty. Kur mbaroi së folur, i shkoi në dhomën tjetër dhe priti me padurim atë Arseni të dilte, ndërsa vazhdonte të më tregonte për nën Marin. Atë Arseni doli pas një tri orësh dhe i tha Tanjës se gjyshja donte të fliste me të. Hoqi stolin e priftit, ul në koltuk dhe ra në mendime, duke mos vënë re asgjë që e rrethonte. Tanja doli, u kthye dhe thiri mjekun. Ai erdhi pas pak. Gjatë kësaj kohe, atë Arseni rinte ulur me një pamje mjaft serioze dhe i përqendruar. Që të mos rria në përkemb, shkova në kuzhinë sepse mendova se ai po lutej. Pasi doktori u largua, Tanja erdhi në kuzhinë. Çfarë të tha atë Arseni? Pyeti ajo me zë të ulët. Nuk e di, nuk e pyeta, u përgjigja dhe unë me zë të ulët. Doktori tha se zemra është keqësuar shumë. Edhe unë e dëgjova zemrën e babushkës dhe lajmërova prindrit në punë. Pastaj filloi të qante nga dalë duke vën kokën mbi tryezë. Para tri orësh, historia e nënë Marisë nuk më që dukur interesante, por e zakonshme, ashtu si e shumë njerëzve të tjerë, mirë po tani, ato që më tha Tanja, më bën ta shoh atë në një dritë krejt të re. Jeta e njerëzve që kisha takuar këtu u bë si të thuash pjesë e jetësime dhe ndjeja që edhe unë do t'isha i përfshirë në të në një farë mënyre. Atë Arseni ka prekur jetën e saj sa njerëzve duke marrë mbi vete vuajtjet e tyre, martirizimin e tyre. Ai pajton të ata ose me jetën ose me vdekjen e afërt. Atë Arseni gjithmonë i kujton të këta njerëz, vuan të dhembjen dhe ankthin e tyre, përpiqej të ndihmonte ata që ishin gjallë dhe lutej për ata që kishin vdekur. E dija se atë Arseni kishte parë dhe kishte duruar shumë në kamp dhe kishte takuar njerëz të jashtëzakonshëm. Ngjarjet dhe takimet asaj kohe kishin lënë një gjurmë të pashlyer tek ai. Tani dukej se nuk e çuditste asgjë. Çfarë pra kishte mrekulluar kaq shumë tani? Erdhën prindrit e Tanjës që pasi u përshëndetën me atë Arsenin, shkuan në dhomën e nënë Marisë, që nga dhoma saj ne dëgjonim shumë qartë zërin e babait të Tanjës, ne jetojmë gjyshe Katja.
dhe pasi tha këtë gjithçka ra në qetësi. Pas një 10 minutash, Valentina Ivanovna doli nga dhoma dhe i tha atë Arsenit se kërkonte gjyshja. Atë Arsenit, dua t'ju them lam të mirë të gjithve për herë të fundit, tha nën Maria e qetë dhe e gëzuar. Ajo që ndronte të shtrirë në shtrat, e veshur me një fustan të zi. Lam të mira ishte e dhimshme për të gjithë pjesëtarët e familjes, duke i bekuar të gjithë, nën Maria i thoshte se cilit për tyre fjalet që duhet të ishin kuptim plota vetëm për ata. Andrei Fjodorovici qau si fëmijë me ngashërim dhe nuk shkëputej dot nga nën Maria. Unë po qëndroja në krata të Arsenit dhe krejt papritur nën Maria mu drejtua mua. Afro mu i dashur, edhe ti duhet të më japësh lam të mirën, sepse ndryshe ardhja jote do të qejë kot. E jam afër. Ndërsa po më bekonte, tha me zë të lartë, mos e haro tanjën time, mos e lëndo në asnjë mënyrë. Këto fjalë mu duken të pakuptimta dhe shumë të çuditshme. Atë Arseni që deri atëherë kishte qëndruar në qoshen e dhomës, ju afrua nën Maris, e bekoi triherë me kryqin që mbante në qafë dhe u përkull para saj triherë aq thellë, sa koka i preku për tokë. Pastaj ngriti trupin që ndroi drejt pa lëvizur, serioz, me gjithë se syt i shkëlqenin nga gëzimi. Dukej sikur ai kishte parë diçka shumë të veçantë dhe të mishershme dhe kishte frikë se do të humbte atë diçka që ishte kaq e rëndësishme. Ndoqët pjesë nga libri Atë Arseni, prift i burgosur dhe atë shpirtëror. Mirë dëgjofshim në emisionin e ardhshëm.